Si deputet që është ka mundësi që të thërret konferencë për media në hollin e kuvendit. Media prezent qytetar të Republikës. Kështu Armen Zema i lidhjes demokratike të Kosovës edhe veproi të premten. Aja ty njoftoi se ka dorzuar propozimin e ti për projekt ligjin e ri për shëndetësi dhe se pret për krahje nga ligjvënësit. Ky ligj në përmbajtjen e ti ka 128 nene, do të jetë lehtë i zbatushëm me dobitë e qytetarëve, cilësisë së shërbimeve shëndetësore, unifikimin e sistemit shëndetësor. Kjo parti në të njëjtën ditë thiri gazetarët edhe një herë. Vetë se kësaj radhe nga një kolege e Zemajt që është nënkryetare e subjektit politik. Shqipe Mjekiqi doli me një kërkesë për qeverinë e vendit. Të marë seriozisht raportin e departamentit të shtetit dhe jo ta ignoroj këtë. Për më tepër gjykuar nga zhvillimet e muajve të fundit në Kosovë, po të vazhdoj kjo praktik e shkeljes së ligjit ose e mos batimit të ti, raportet e vërshme ju vetëm a i dashit do t'jenë edhe më shqetësuese. Në raportin e përvetshëm, Departamenti Amerikan i Shtetit theksoi se përgjatë vitit 2021 gazetarët në Kosovë përballen me vështërsi për të siguruar informacion nga ekzekutivi që udhëhiqet nga Albin Kurti.